Menaxhimi i mbetjeve në çdo bashki Qarkut Shkodër dhe njësi administrative të saj vijon që të jetë një problematikë e dukshme edhe këtë vit. Në bashkinë Vaudejës mbeturina të shumta i gjen në disa pika, të hedhura jashtë kazanëve si shkak i papërgjegjshmërisë së qytetarëve, por edhe deri diku neglizhencës së institucioneve përgjegjëse. Këto mbetje janë një rrezik i madh edhe për krijimin e sëmundjeve ngjitse. Një prej banorëve tregon se kjo situatë është shqetësuese. Janë tash një javë këtu. Ngrumull. Ika sot të bashkia për mua në ku, janë me leje, thot. A janë 20 diqa, a 30 diqa, a me linje, nuk dje gjion këtu. Pra ne, i kërkoj bashkis të jekun sa më parëse, po mori në smunje. Kjo ndodhë to se publiku ashtë i pa qartësum, dhe i pa i futu në gjobat më shtetë, dhe nuk ka kush i kontrolon nga anë bashkis të në Vaudejë, që kanë do me një inspektor, po nuk dihet. A del as del, dhe i thot, për nërse unë kam shpinë atje, dhe më thot, mund thot, hale thot, ka të zot thot, kur nuk dele i vetë për me kontrolu se ku këllë mbeturinat atë. Rritja e lartë e popullsisë urbane në vitet e fundit e ka kthyer menaxhimin e mbetjeve në një sfidë të vërtet për çdo qytet. Problemi kryesor qëndron në faktin se nuk bëhet një ndarje e tyre që në momentin fillestar. Ky fakt e vështirëson dhe e bën gati të pamundur reciklimin. Aktualisht asnjë bashki në Shkodër nuk bën ndarje të mbetjeve. Të gjitha plerat depozitohen në zona të caktuara, të cilat nuk plotësojnë kushtet e duhura për mbrojtjen e ambientit dhe janë subjekti zjarreve të shpeshta. Është e qartë se kompanitë e pastrimit nuk zbatojnë mirë detyrën për të cilën janë kontraktuar, e megjithatë duket se askush nuk lëviz për të vënë gjërat në vijë.